Qëndrimet tona kanë qenë dhe janë të qarta. Prokurorin e përgjithshëm nuk mund ta emëroj Edi Rama. Ky qëndrimori këtë sum tashpër ndaj prokurorëve, vetëm sepse kërkuan hetimin dhe arrestimin e Samir Tahirit, nuk mund ta emëroj prokurorin e përgjithshëm. As deputetët e Partisë Socialiste që e mbrojtën duke i mbajtur imunitetin, nuk mund ta emërojnë prokurorin e përgjithshëm. Nuk mund ta emërojnë prokurorin e përgjithshëm miqtë e Samir Tahirit, Dvan Gjush Dakos, Qazim Sedinit. Një prokuror i përgjithshëm i emëruar nga këta njerëz do të thot fund i hetimeve në rastin Tahiri, do të thot fund i hetimeve në rastin e Dakos, do të thot fund i hetimeve në kupolën kriminale dhe do të thot fush e lirë për krimin. Ndaj, nuk mund të emërohet nga Edi Rama prokurori i përgjithshëm dhe ne nuk do ta lejojmë e nuk do ta pranojmë kurrë këtë. Por më shumë kjo bie në konflikt total me frymën e kushtetutës dhe të reformës në drejtësi. Dhe për ta kuptuar absurditetin, mjafton t'ju kujtoj se dhe vetë Sajmiri ka të drejtë të votojë. Pra i bie që një prokuror i përgjithshëm të zgjidhet me votën e Sajmir Tahirit, dhe ky prokuror është ai që do të nxjerr para drejtësisë Sajmir Tahirit. Me të gjitha mjetet dhe format nuk do të pranojmë dhe nuk do të lejojmë, nuk do të pranojmë dhe nuk do të lejojmë emrimin nga Edi Rama të prokurorit përgjithshëm.